As pak e mirë dhe unë shtroj problemin se çka përfitoi Kosova nga sulmi i Banjskës, ku dihet që Serbia ishte mbrapa para Dojçiqit, në aspektin diplomatik Kosova nuk diti ta shfrytëzoi pra qeveria e Republikës Kosovës, as për ta ndëshkuar Serbinë diplomatikisht, përkundrazi qeveria e Kosovës mori sanksione. Qeveria e Kosovës që sot bërë gabime të radhës duke ndërmarrë aksionet të vazhdueshme në Evropë, duke bërë vizita për foto dhe për efekt elektorale, duke hapur edhe temën e urës. Vetëm që është deklaruar që sanksionet kanë qenë edhe para Banjskës. Kush ishte pra organi brenda Kosovës që është që e zbatoi më së miri kushtetutën e Kosovës, është prokuroria speciale, e cila me një efikasitet dhe profesionalizëm të lartë dhe me mbështetje ndërkombëtare, edhe nga shtetet e BE-s dhe laboratorët, siç thamë, bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, arritën që ta ndërtojnë një akt akuzë. Tashmë, në aspektin juridik kushtetues, prokuroria speciale ishte ajo që e kreu punën, pra Blerim Isufaj si kryeprokuror dhe prokurori i rastit që e ngriti akt akuzën, ndërkohë që fajet për mosarrestimin e Radojçiqit, për mosdërzimin e tij dhe për sanksionet diplomatike që i mori Kosova në këtë periudhë një vjeçare, kur sonte bëbohen një vite, janë defekte të mëdhaja të qeverisë së Republikës Kosovës, edhe përkundër që në akt akuzë është vërtetuar dhe e kemi ditur të gjithë që prapa Radojçiqi qëndron shteti serb dhe motivi dhe qëllimi ishte aneksimi i katër komunave dhe bashkimit të tyre me Serbinë. Pra, qeveria dështoi në aspektin politik dhe diplomatik për sulmin e Banjskës, ndërsa prokuroria speciale në krye me prokurorin Blerim Isufaj ishte e suksesshme dhe ishte edhe me mbështetje ndërkombëtare dhe Bashkimi Evropian dhe partnerët tonë ndërkombëtar kanë thënë që këtë punë ja lënë drejtësisë. Po. Pra këtu ishin, si më thonë, dështimet diplomatike dhe politike të qeverisë Kurti, si kur të mështë ishte edhe akt akuza, ne do të ishim fatalisht humbës në këtë periudhë, sepse unë e konsideroj qeveri është pasiguri juridike dhe është e që integruar komuniteti me shumë serbe brenda katër komunave. Do të përgjigjem miku tim avokati Smokiqi, vetëm se nuk deshta të përzihem në aspektin diplomatik dhe politik. U mundova vetëm ta cek aspektin e sigurisë që mos t'i kapi punët politike. Jo, se nuk e ka bu sulmin për baza personale, zotë të shifë. Po pajtojme ty plotësisht, do me thonë, publikisht po ta them që po pajtojme që nuk kam po punë të mi më të mirë se prokurorizia speciale që e ka bo.